Ka kohë që banorët e fshatit Romaj të Hasit udhtojnë për në Prizren për nxjerrjen e një dokumenti familjar. Zyra e vendit është vetëm një objekt i cili punon vetëm 2 herë në javë. Ata po kërkojnë nga komuna që kjo zyrë të punojë çdo ditë. Nga komuna thonë se do ta kenë parasysh këtë çështje. Romaja është një ndër fshatrat më të mëdha në zonën e Hasit. Në këtë fshat është e ndërtuar zyra e vendit, por ka një kohë të gjatë që nuk punon rregullisht. Qytetarët thonë se kjo zyrë hapet vetëm 2 herë në javë dhe është e pamjaftueshme për t'i plotësuar kërkesat e banorëve. Punëtorët rregull nuk ka 2 herë në javë vjen. Çfarë bën ju për të nxjerrni dokument? Po herë për herë, herë tu, sipas nevojës. Kush ka nevojë, sipas nevojës. Nevojat më të mëdha për funksionimin e kësaj zyre janë gjatë verës kur vjen diaspora. Na duhen dokumentet të presëm ditën e mërkurë edhe të premten. Këto. S'mundon tjera ditë me nxjerr dokumentet, duhet më dhëtu për Prizren. A i keni kërku, totaj për me? Kemi kërku, normal që kemi kërku, për nuk është thonë përgjegje, asë prej komunës, asë... Po, da zvodat lindjes, këm detëru më shumë Prizren, mi nxjerr, profilin, po këto byllën, gjithë. Kryetari komunës Shaqir Totaj u ka premtuar banorëve të kësaj zone se pas dëgjimit të halleve të tyre, të gjitha problemet do të parashihen në buxhetin e komunës. Që të buxhet që e kemi pa këtu në letra që e kemi shpërndar, ky nuk është final. Ky është një draft, një preliminar. Domethënë, pasi të ndëgjojmë këtë pjesë tjera të territorit komunës Prizrenit, shkojmë me prioritet. Që ato që janë më të rëndësishme, i qesim më pari. Edhe te ku të mërim të poshme. Vetëm fshati Romaj numron rreth 500 shtëpi banimi. Të gjitha populohen në stinën e verës, kur bashkadetarët kthehen në vendlindje, ndërsa për sa kohë që ndrojnë këtu, kanë nevojë për të gjithë shërbimet komunale.